Dy fitore mjaftë rëndësishme të skuadrës së pjesë brenda pak ditëve ishin test mjaft i mirë para ndeshjes shumë të rëndësishme pra në FIBA Europe Cup ku të mërkurën takohen me skuadrën e njohur gjermane Niners Chemnitz. Për të diskutuar e thash rreth kësaj ndeshje, të ftuar nga skuadra e PS e kam Meriton Ismailin, që gjithashtu edhe po rikthehet në FIBA Europe Cup. Meriton, mirëserdhe. Mirësevgjita. E për të diskutuar rreth gjasave të skuadrës së PS në këtë grup, gjithashtu edhe për të folur për Superligën, me neve është edhe kolegu i komentator Andi Logja. Andi, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Meriton, e thash për i kthehesh në FIBA Europe Cup, ke luajtur edhe me Prishtinën në atë sezonin historik, kur arritët të mbrini gojja shumë në top 16-çe, por tashmë je në një pozitë pak më ndryshe, atëherë ke qenë shumë më i ri në moshë. So i gatshëm tani që me shumë më tepër përgjegjësinë ndër liderët e skuadrës të rikthehesh në këtë nivel? Po, tash prej asaj kohës, ku kam qenë më i ri, e kom pas nështëta pak më letë, se edhe së kom pas shumë minutash, po kom pas, kom fitu për voj, se kom pa, kom punu me një trener shumë të mirë, edhe me lëtoj shumë të mirë që e kem pas në atë kohë. Tash nështëta e kom pak më ndryshe, se edhe grupin që kena, më i me thunë që është pak ma i litë se që kena pas pak si atëherë, ama po lëjtorët edhe trenerin, apet e kena të njëtë si në atë ko. Më i me thunë që qëto ekipe që kena me lujtë, dhe më thunë mërkurën e kena me qemitën e Gjermanisë, kena punu, kena po video ty në që shëllun lojnë, se e dina paka shumë edhe sistemi që shëllunë se kemi po yllën se ka lujtër vitin e kalium me atë gjithë. Skuadrë e njohur. Po, është dhe një skuadrë e njohur për neve në Kosovë. Po, për neve në Kosovë. Të mërkurën e kemi lojen. Gjithë do të flasim për detaje, por kështu më përgjësi, ti personalisht a beson pasi e bërë edhe një krasim, e the që jeni në nivel të njej, do të thotë trajner, mjaft kualitativ, keni edhe tash dhe lojtar kualitativ, a beson që do të arini suksesin që ka arritur Prishtina atë ku, ndoshta edhe më tepër në skuadrën e PS? Po, normal, besoj, masi kemi lojtar kualitativ, trenerin e kena te për të mirë, jena të bënu shumë mirë, ma mërmënja që muna me pas, do me thonë, ma mërmënja që muna me kualifiku grupin e parë. Andi, meritoni për e thëtë dhe përdo këtë mjaftë optimist, definitivisht, ndeshje me gjitha të e vështirë kundër skuadrës Gjermane, e thëtë që e njohim e di mirë nga skuadra Golden Eagle Ullit, sa ishe gjasat në këtë ndeshje të parë që pejat e merë fitoren? Gjasat për mu do ishe matë mdoja për pen në qëfësës është e sigur që do të pareqitet lesë shoshe. Shkaku që peja dhe në Super League... Ta pysin një vitore? Në është asë. A do të luajnë lesë shoshe? Së mujna me ditë halos sigurët, është në rekuperim, të shohem të ashtë, është 100% një gacim për kurën, nuk e di në alja. Gjësëse, e kemi parasim që të tjetë pikë pikë tje, po. Ligë edhe në Super Kupe, po më pak pejen që lëngën në aspektin e pjesës lyme apo nën kësh, shkaku që më ngën një lojtar që arrin me majt, me forc pjesën e lyme apo nën koshën edhe me mbrojt. Skuadra PS është një skuadra që është quhet për lojë ofenzive, por në këtë repart që më ka rastis me komentu edhe me po, është që vunë pak. Andaj edhe po thëmë nëse edhe lisë shoshe nuk është prezent, atërë do tjetë një pëngjes shumë e madhe për pejen që me performu të pak të në me qenë në nivel më të barabart me një kundështar që garon në Bundesliga si që është me ekipet si Alba Berlin edhe Bayern Munen, që këto dy skuadra janë edhe në Euroleague. Edhe mbi gjitha skuadra është mbi Alba Berlin për momentin në tabel, që do të të është të regu një fund shumë mirë, ku në 4 ndeshët e pare ka 3 fitore edhe një humbje. Edhe do të me shpresu në efikasitetin në gjujtje, që është, si me thonë, baza e lojës Hadarit. Në Solmë, në qëfse ka efikasitet mirë skuadra PS, atër besoj që ka me qenë konkuruse në Gjermari, por sa i përket kualifikimit, do të me qenë edhe korekt se më varet edhe në ndeshet si vendase, në qëfse pakten i fiton peja 2 prej 3 ndesheve si ka si vendas, atër probabiliteti apo mundësia për me kalu tutje do tjetë ma e mabe. Gjithë se do diskutojmë edhe më vonë më tepër edhe për skuadra tjera, por e përmendë mungesën e lisit, por pa më brëm që më bungoj edhe Arjan që Allah ku meritojnë, sa e në gjosa që Arjanit këthehet, pasi për lisin e pas këmend e pikytje. Dhe Arjan e ko një lindime një që ka dhe lisi, po të ashtë së mujna me ditë dhe i të mërkurën, është shumë handicap nëse së në lujnë dhe lejtartë,
po presim me na u kthy dot se e kena ma vështirë me lut pa dy lojtarë kryesor të ekipës. Po, realisht, kanë qenë lider në vazhdimësi, por në përgjithësi tashmë e the e keni analizuar sado edhe skuadrën gjermane. Si shihni mundësitë që në udhëtim të merrni një fitore? Po në udhëtim gjithmonë është pak më vështirë se vendas, po motivi është i njëjtë, synimi është i njëjtë, kena me shku për me fitu. Për cik edhe nërë nëse s'lun lisi është shumë handicap i madhë, se pa një qender kualitative edhe që ka shumë përvoj, se ka lujt në ekipe shumë të mira, edhe din sistemin që shkon, është shumë ma fështirë me lujt nëse nuk në lun lisi, po presim, shpresojmë që komu këthy edhe me shku për fitore. Gjithësësi për shpresojmë që t'jen t'ga që me dhe Lisi edhe Arjani. Andi, po e shohim trajnerin Hadar që gjithë një pëndzirë më të mirë nga lojtarët. Me të vërtit është në Breslin se e pa me dhe mbrëm performancën e Andi Ahmetit, cilin edhe e përgëzoj, por para se t'flasim për Super League, e dua një mendim nga ti se a mendojnë që e ka përgaditur skuadrën edhe për këtë nivel të FIFA Europe Cup, pasi e përmende edhe nivelin çfarë skuadrë do t'luajnë? Fillimisht unë kom rastis pas ndeshjes me Trepçen me intervistu trajnerin Hadar dhe kom pyet fillimisht në lidhje me rotacionin sa ka dhe nivelin e duhur të rosterit për me duelun edhe në FIBA Europe Cup. A i tha që i mungon një lojtari 10. Tash në gjallë shumë pikpytje të lojtari 10 a duhet tjetë vendur apo duhet tjetë a një i huaj që më rende lojtarve të huaj bëja dhe kalkulimet me lonionin jashtë e me i bërdisa ndryshime, por për vendor, për momentin treg është, më thëjme, është një munges shumë e madhe, nuk ka prodhu basketbolit kosovar të këtë disa vite lojtar kualitativ që mënën me përformu nivel të mirë në Evropë, për vare tash paracitja a do tjetë edhe Lisi edhe Arjani, për ndështa edhe është here se krasim Hadari me vitin e kalume, ka vishë një lojtarë njëjtë prej vitit kalume, është që Arjan Qalako, edhe të nkona inë për interviste ka potencu që ende jemi të imësu njëni tjetërin edhe nivelin e lojës që kena me bu bashkë. Andaj edhe nëse humbin në Gjermani, për mu nuk duhet ishte fundi botës, asë përpeje nuk duhet ishte, sepse Hala është një ekipiri. Kështu që besoj që e kemi një befasi. Asioni se ka ditë dhe se kena prit, po befasum. E mirë. Për shëndetje. Njështë dhe këtëve. Asune nuk e prita definitivisht. Adhuruz basketbolit, që shka thonë Gjordani, I'm back. Kështu që edhe unë u këtëva nuk e ka ditë, me meritoni sot më gjësë kemi bisedu, asky nuk e ka ditë, bile ishte pytja mundet me ardha po jo, masi e kishën ustimin të planifikun për sot, po e kanë lënë për nesër. E kanë lënë për nesër nga shti. Së që shumë mirë, masi me meritonin edhe Prishtinën, e patëm arritat suksesin e arza konshën, shpresoj që edhe me pejnë keni me bot, dhe ishtash ju një gjova. Andi, u t'jana. A gënë që shi. O shte zetë një pa dhe opet më këthy adhuruz basketbolit me juve, s'po këthejmë në senet këqia, ato kanë me të mra panesh, prej sot po e vazhdojmë, natyrisht jo me komentime, pasi për komentime na duhet edhe pak, ato e aljojmë andit. Veç vazhdojti, unë ndërë. A gënë një misafir? Atër, andi të aljamë në gjysë. Po, gjysë se ishte klasi edhe me të vërtet befasie kënshme. Edhe qka ke të thonë, andi? Kem të vëllë për pejen që edhe nëse humbë në Gjermani nuk është fundi botës, shkaku që është ende skuadrë e re, është visë një lojtari njëjtë për dalë me vitin e kalumë, andaj edhe besoj që është ende në mësimin e njëni tjetërit e lojtarët, kështu që është heret me gjyku Hadarin në Evropë me pejen, kështu që e shofim edhe në ndeshe që i ka si vendas edhe sa do të tikujnë tifozeria pejane. Qëtu përduve që më ndërlidhë, më rëtanë me ty të njëva parës, kur e tha, e njëhni shumë mirë Niners Chemnitz, e keni bërë skautimin e ekipit vitin e kalumë, ka pasë ndryshime në Chemnitz, në krasi me edicionin e kalumë, momentalisht kanë startu me dy fitore dhe një humbje në Gjermani. Cilë është dalimi mes Chemnitzit që ka lujt me Hyllin edhe këti Chemnitzit si vjetë? Po dalimi mu i me thonë që është normal, ma mërmenja që është dalimi pa i mirë si vitin e kalumë, se gjithë ekip
Më menoj që shko më shumë për arim se që shumë po, konkretisht në pozita, ku është dalim? Në pozita, po më thunë që në pozitën e big man Qandrav. Qandrav, më mërë menja që kanë ma mirë se vitin e kalim që kanë pos si që të cega i sholla shpresum që li se ku më kohen që me mbulu qatë pozit se kena dhe pak munges gjatsis në ekip si do mësë në pozitën e qendrës, shpecujem që lisi ko me lujtë edhe me kryu qatë punën e big man nërkosh. Ok, tjetër në pozitët tjera? Në pozitët tjera ma mërmenja që më janë njëjtë si vitet e kalumë, së që kanë e fanë ndryshimi. Ok. Meriton, si pas analizave në përgjësi, sa so është një të vështirë grupin? Do të thotë përbalë dhe kjeni ekipin Dem Bosch, ekipi që ka luajtur Edon Magjuni, gjithashtu të është edhe ekipi Polak Stargard, Sponja Stargard, kështu kure kjeni bërë analizën në përgjësi? Sa so me ndoni që du t'ju bëjmë vështërsi? Po më i me thonë që na Qemice dhe Dem Bosch në është të tri favoritat e grupit, për këtë ekipin Polak është pak në nivelin tonë, më i me thonë, edhe pse Alon nuk i di, të muna me thonë kur gjo, po si pa është disa parashikime që i kena bo, edhe ekipa e Hollandës Dem Bosch është një ekip shumë e mirë, e kena për vitin e kalu më kënë venin e dytë, momentën është të dere kampionat. Po, do me thonë, nështë ta pak s'na ka gjellu fati, nga ka ro pak ekipa pak ma të forta, po pecunimi është njëjtë. Andi, ti si eshe grupin? Grupin eshe shumë vështirë për momentin. Dem Bosch po performon nivel shumë të mirë. Shpresoj që të pak të mpeja dy lojt me i fitu me ekipin Polak, edhe si Misafir, edhe si Vendase. Aty mund në urrit edhe shpresa edhe besimi që ekipi PS mund të marë pozitin e dy që i garanton kualifikimin tutje. Por edhe në qofse nuk kualifikohet, o në besoj që PS nuk kam e na dëshpru edhe kam e bu paracitje burnore. Dinjitoze dhe për mu nuk është fundi botës, nuk është ekipi parë për Kosovës që nuk ka një kvalifikohet. Përveç PS e kemi edhe Trepshën, e cila e bëri atë suksesin historik, ja unë e kalu me Ulpiana e pati Mysafir dhe ka diskutu. Trepshë, dhe me thonë, është në grupin G, për balle ka skuadrën Izraelite Hapoel Galile Lionin, cilin e njofim prej Ligës Balkanike, i ka dhe dy skuadrë Hollandes dhe Leidenit, Zizi Leiden njën skuadrë po ashtu shumë kualitative, edhe kanë Dunkerkun Frances. Qka pëta mërmenja për gjasët e Trepshës? Për dalim e PN, edhe pse u ardhë për mes fazës të kualifikimeve, Trepshëa ka një grupë matë letë, për tash nuk pedim për punën e ekipeve Izraelite, se që shka me qenë fati grupit pastaj, se a ka me performu her do kërdo, apo do tjetë një skuadër më pak, edhe do të kënë dy deshe më pak Trepshëa, ato edhe ajo besaj që e determinon. Mujmë me thonë vetëm skuadra franceze, mërët me qenë potencial, që me fitu edhe në minatori edhe në ndeshet si Mysafir e Kullun Trepshëa. Besoj që Trepshëa ka një ekip shumë mirë si në vendore dhe gjithashtu edhe në prej të huajve. E ka të kompletu me, më në themi, nga dy lojtarë në zdo pozit. Tu fillu për qendrës dhe të plej me kire. Por të shuvim Adis Beqiragi që është një trener që edhe me Bosnën e kemi e ka komtare në Bosnës. është një trener që ka lujnë të nivele edhe nuk besoj që mundë me ra prej e presionit ose edhe përgjësis të madhe që e ka, e pa me dhe vjetë me yllën ku fitoj në Gjermani përbalë një skuadrës, si që është me shumë emër edhe në abonin krejt dhe krenare, edhe që se kaloj grupin prapë faqe barë doli prej ati garimit edicionit kalon, po besoj që Trepshëa ka me pas pak ma shumë potencial, ndo shta shko ku i fatit, se sa peja për me u kvalifikur. Definitivisht aty po pajtona me ty se Beqiragiqi si vjet me Trepshë ka ekip shumat komponume, se sa ka pas vjet me Yllën e kur pa të shku me kunder Brose Bambergut, që është nënherë kampioni i Gjermanis. Me të vërtet pa të shku me shumë mungesa, nuk e ka pas të komponu me skuadrën si duhet, ishte vjeshta, ku e dine vjetë të theja të rekordin e zi, par vjetë 0-4, 4 ka pas e ndikë po. Par vjetë si kampion 0-3, vjetë si kampion 0-4, mirë po shkoj e mujti Brose Bambergu, në mas e mund vetën, më thonë me Trepshën e ka ekipin shumë ma të komponu, po i këthemi pak Superligës, kur jemi të Trepshëa dhe Peja, e patën derbin, Peja lujti pa dy lojtarë kryesor,
Dhe vërtet e këshyra atë loja dhe ka qenë shumë loja e mirë, shumë interesante. Si ndodhe që pa Lisin edhe pa Arianin me fitu. Unë besoj që problemi ma shumë është e ylli. Pesho edhe në zdoj intervjis trajnere shprej pak naci, nuk e di qëfar pa e brengos trajnerin grek, ende nuk e pam një loj dinitoze të yllit me trajnerin e ri. Peja edhe që i ka post ato dy mungese prap ka lojtar të huj që janë shumë të mirë, sidomos edhe Hadari shquhet për një loj që bën ofenzive ku minimum 85 pika me i shënu, edhe ju funksionoj shumë mirë gjuajtja jashtë perimetrit, e po amë një lojë shumë mirë të Edler Davis, për që di që nuk performoj si zduhet ndaj Trepqës. Chandler, edhe pse nuk ka lujtë mirë në Superkupë, në dy lojtë e para, e po me Trepqën edhe Yllin, që po atë e paracitje shumë mira, edhe pse që disa detaje individuale në Superligën e Basketbolit Kosovës pe bojnë diferencen. Kështu që peja problemën me pas gjatë sezonit vetë me Trepqën edhe Prishtinën, këto janë mënë me thonë rivalt serios apo kandidat potencial që mënë mjarën bitë të tu. Po e janë ashkallon bashkimin? Bashkimi në pefasaj për të kesë me Istogën, me një outsider që për njët prej ekipeve tjera si outsider që pe e abdysi edhe komoditetin 7 ekipeve tjera mësë me investu në aspektin e lojtarve, unë poshtë në Prizren. Apo këtën tashtë, këto për lenë ka pak edhe me dyshu në konsistencen edhe në kontinuitetin e bashkimit. A me ndërën që ka qenë më tjepër në nënqmim i skuadrës e Istogut edhe nga skuadra e bashkimit, pasi nuk është realisht për të nënqmuar atë shumë Istogu. E po ame dhe me Sigal Prishtinën, pjesa e parë ishte aty, do të thotë vetëm 3 pike për si përfundoj për Sigal Prishtinën. Prishtina përfundoj në dishën në qerekun e 3 e në të 4-tin për sëri pat dhe rivalitet, nuk mu me thonë në atë nivel, por gjithësësi nuk është për të nëshmuar dhe Istogu. Andaja dhe, për thëmë, bashkimi është skuadër e madhe, me shumë historinë basketbolën e Kosovës, edhe me u qasë me një skuadër si Istogu në atë mënyrë si u qasë, edhe u ndëshku. Po më varët së është sezonë është të gjatë edhe tash ndryshime që a i bojnë të lojtarët e huj, edhe disi po është fatë për të tisa ekipe të lojtarë për që dojnë kualitativë. E disave që kanë qenë kualitative, kemi po vjetë e Trepqës, që kanë performu edhe në NBA, kanë posë gogjaloj, nuk e dhanë për atë që jo në ardhë atë kontributit. E përmene, Davisin një startë ma i nga dalëshëm, apo më të regonë, i patën dy derbi, apo brenda tre ditëve, faktikisht tajtën me Trepqën edhe dilën me Yllin, nuk e keni posë ospa kletë para ullëtimit në Gjermani, komentiot. Po më me thunë, pe lojës finale me Trepqën që kena pas, deri në këtë lojën tjetër me Trepqën, kena pas një progres shumë të madhë. Se pi fillimit, se në kunë komponuëm shumë ekip, nuk kena njofë shumë lojtartë mirë, do më thunë në vrej shumë dalimi mes lojës me finale dhe lojës ka lojën me Trepqën. Qështë kena lojën, qështë kena pasu topën, qështë kena lojën ma shumë ti lojë ekipore. Po mëj me thonë që jena të halohë, jena të shkun progres, edhe kena bu një pun shumë të mirë me të nërin, në ka shtin shumë sistem të mirë. Mëj me thonë që halohë kena nevoj për përmirësime. Kena nevoj për shumë përmirësime. Ku për shambull? Në fazën e mbrojtjes. Në fazën e mbrojtjes kena nevoj halohë ma shumë me punu, po kismet kena me bu edhe atë punë me të nërin, se meriton e dua dhe një mendim apo një komend të ndin për trajnerin Hadar. Po e shojmë, gjdo lojtar vendor që po punon me të, me dëvërtet po pësën ngritje. E kemi parë sezonin e kaluar Arianin, Artin dhe Albanin, që Artin e Albanin këtë sezon Albanive se u largua, Artin nuk po e tregonat performansë, qka po ju bën Hadari? Që e prejke magjike. Qështë po kje me hongëra? Qështë po kje me hongëra? Zbëtë e me kalëzu. Kalëzu se po kje e më bitin gjenimet. Zbëtë e me kalëzu. Po, sështë që na motivën, ajo është nështë motivimi që në sene kërësor, po ma shumë edhe ngujna. Do më thunë që ato sene që i thëtë, nështë na ngujna, i bojnë ato që ato që thëtë aj, s'ka qare palu mirë. Që edhe puna, normal puna, puna që e bujna me të është të sani kërësorë, 100% puna, disciplina, keqë që e bujna me të, po ma shumë është që e ngujna, dhe më thonë që ato sene që na i thëtë, mi bo që shdohet, s'ki që revalu mirë. Trajnera të më pashëm si ke ngua. Pa
pak. A pak, a? Ok. E, edhe një komente duhet dhe për ekipet të më pashëm. Asi faljem për trenirat të më pashëm. Si ishe këtë sezon edhe Prishtinën, por edhe Proton Cable Prizren. Pe Prizrenit u transferoje të PEA, si ishe këtë dy skuadra? Po foli për Prishtinën. Prishtina ka shumë super ekip, ka shumë ekip mirë si në aspektin e vendore, si në aspektin e të hujve. Kanë lehtor shumë kualitativ. Po ata më mërmene që në të komponu si ekip, se ljojt e pare kam pos pak ma dëpë që është në të lu shumë ma mirë. Të prënë të Cable Prizreni, ata kam pak, më mërmene që kam pak munges në qendër, në big man, që aty po anojnë ka pak, po të ashtë dhe shollë e bujnë atë të zgjidhen, kam qëfëmi po mirë dhe ata, edhe Prishtinën. Për Prishtinën, masi përmeni meritoni, Prishtina, dhe më thonë, ka pas largime. Ka Kruki, Rezarti dhe Jani largun, natyresht të hujtu largun. Apo më tregon dalimin mes Prishtinës vitin e kalume dhe si vetë ty, si po duket? Unë më besoj që Prishtina e këti vitin e edicionën e kalume është ma e mirë. Që ata lejtar vendor që në largu janë se vendcu me lejtar për mendimin të ma kualitativ. Për shambull, lejtar ma kualitativ është Arti Ajdari, si sa janë palokaj. Muhammed Alianjev është lejtar i qytetit Prishtinës edhe ka posë progres shumë madhë gjatë verës e kemi po edhe me komptarën edhe si vjetë nivelin e gjujtjes, sakcin e gjujtjes. Por gjithashtu edhe ardhja e Alban Veselit, po Alban Veselit vetë se u largu. Po, e konfirmoj edhe trajneri që u largua edhe Albani, por kur tha gunit e largimet, u largua edhe Devo Joseph në fillim, u largua edhe Nick Ward, u largua tre lojtarë tashmë, u largua edhe në brenda këti një muaj, po shojmë problemet e Prishtina. Po tash nuk ka konfirmime zyrtare për çka ka ndodhë largimi Gjozefit, fillimisht i Alban Veselit, tash edhe i Wardit, nuk mëjnë me ditë se, nuk mëjnë me spekulu se... Veç për mduke që edhe si vetë po do me ndohë si kurse edicionëve të kalume. Ekipet disi po bojnë eksperimentën vjeshtë dhe masnej... Në fund të sezonit të regullt. Për shëndelat dhe viti ri, po vjen janari, po vjen marsi sërish, po vjen marsi sërish, po vjen stina, po atëre po nëzehen edhe me transferime. Edhe budgjetet për bënë diferenca. Mirë, veç kështë me qenë mirë që edhe ekipet me unstabilizu të kefunit dhe shikus të dadrus të basketbolit e meritojnë edhe vjeshtën me patë mirë, sidomos PES edhe Trepqës i duhen ekipet komponume mirë përshka këtë FIBA Europe Cup. Ju nesër kismet më nxez, apo në orë? Po nesër. Gjasht. Gjasht. Nora 6. Pas ke më që herë të jetoni. Ja, herë shumë mirë. Me thonë me Niners Chemnitz, po startoni, po riktheheni mas 6 vjetëve, veshmi ju tregu adhurus të basketbolit, do të të Art Motion i ka të drejtat e transmitimit të ndeshëve të cila zhvillohen në Karagash, kështu që javën e arshme do të startojmë me ndeshën e partë të cilën e keni me Dem Boshen, ish skuadrën e Edon Magjunit. Misafir në Rumë, mas pari bedu edhe një ndështa përshëndetje dhe se qka ke me i thonë tifozve për janë para se ta mbyllim këtë pjesë bisedës. Po... Këtë ndeshje. Ndeshje në Rodës? Dhe thënë me Chemnitz. Me Chemnitz. Po... Qka premtonë? Qa premtonë? Po, matë mirën tonë. Së me i me thonë, halo, kërë gjënë e sen. Ma, këna me shku për fitore, na të motivumë shumë. Edhe i nga halja ma shumë motivumë, pas e kina fitu dhe këtu dy lojtë forta në Superligën e Kosovës. Edhe kina po që i nga të lu shumë a mirë, edhe i nga shumë motivumë, edhe shpërsojmë që kina me shku me pozitivitet dhe mu kërty me pozitivitet. Nisa fërë ndërëm, fajmë dirit që më andin nëse s'ki di qka për me shtu. Nëse vishë nëse këne me piti. Fajmë dirit që... Andin me rriton, fajmë dirit, na po shkojmë ma mërë me një që të shkën me marketinga, po. Është momenti për marketing nga kërë. Pas ka harru. Ekskluzivisht në Pakon Premium Plus. Tani po fillon sezonin sportiv ekskluzivisht në Art Motion. Mbi 40 liga sportive, ndërkombëtare dhe ato të Kosovës. Premier League. UEFA Champions League. Europa League. La Liga, si dhe shumë e shumë të tjera. Liga u bëritë në Art Motion. Art Motion, tjetër nivel.